Kryesocialisti Edi Rama ka mbledhur grupin parlamentar të Partisë Socialiste një ditë pas mbledhjes së asamblesë kombëtare të kësaj force politike. Në mbledhjen me dyert të mbyllura, Rama u ka kërkuar deputetëve të majorancës të vijojnë angazhimin me organizatat socialiste në terren dhe të intensifikohet komunikimi me anëtarët e këtyre organizatave dhe qytetarët në çdo zonë. Gjatë mbledhjes së grupit është diskutuar edhe mbi amnistinë penale, për të cilët socialistëve u nevojitën edhe votat e opozitës për ta votuar. Mësohet se është vendosur që amnistia penale të kalojë për votim në seancën e ardhshme, pasi të sigurohet që edhe opozita do ta votojë atë. Në grup kryeministri mësohet se nuk e ka prekur dakordsinë me opozitën për ngritjen e dy komisioneve hetimore parlamentare. Një raportim mbi paktin politik për këtë moment e bëri kreu grupit socialist Bedi Çuçi, i cili u kujdes të theksoj se nuk ka asnjë marrëveshje dhe as do të krijohet ndonjë nën komision ose strukturë posaçme. S'ka asnjë nën komision apo strukturë tjetër, thjesht në komisionin e ligjeve do të krijohet një mekanizëm dialogu për ligjet me 35-të dhe ato që kanë lidhje me çështjet e integrimit evropian. Opozita u rikthye ndaj nga kishte ardhur. Ram dakord të ndryshojmë objektet e komisioneve hetimore në konferencën e kryetarëve. Pakti me opozitën për ngritjen e dy komisioneve hetimore parlamentare, efektin e pati të menjëhershëm në kuvend. Këtë të hënë, mbledhjet e komisioneve parlamentare u rikthyen në debatin normal politik, me prezencë fizike të ligjvënësve, pas muaj zhvillimi online për shkak të protestave të opozitës. Në Komisionin Parlamentar të Ligjeve Socialiste dhe Demokratë ishin bashkë në tavolinën e punës. Megjithatë, demokrati Dashnor Sula foli me tonë të ardhshpra. Ai tha se askush nuk duhet të shtiret, sikur asgjë nuk ka ndodhur, pasi majoranca me forcën e kartonit ndryshoi rregulloren e kuvendit dhe ligjin për komisionet hetimore parlamentare. Dhe kjo marrëveshje të cilët u arrit midis majorancës dhe opozitës, për mua është një fake i pasër, po është një normalitet i rrem. Ndryshimi i ligjeve të komisionit hetimore ndryshuat rregulloren e kuvendit të Shqipërisë për deputetët, të cilët bënin protestë gjatë këtyre muajve, dhe ja rregullore është në fuqi ashtu siç është në fuqi ligji për komisionet hetimore, që do të thotë që nesër do të ketë një protestë, qoftë edhe civile, edhe diçka tjetër, ju i ndërprisni mandatin deputetit në rreth 60 ditë. Të njëjtën deputetët të rrëmbëllidhen në seancë plenare. Protestat me fjekadan, zhurmues, blokin foltoreje, do t'i takojnë së shkuarës, por sigurisht debati politik parlamentar mes palëve do t'i jetë sërish i fortë.